Atëre, me jep mundësi të rikthehemi te një çështje që neve si opozita kemi ngritur dhe kemi mshuar fort, që është ajo i përsekutimit politik nëpërmjet instrumenteve të drejtësisë i liderit të opozitës. Kjo është pjesa më e dukshme, pavarësisht se ka dhe krerë të tjerë të opozitës tashmë janë në pothuajse në të njëjtat kushte të agresioni politik me mjete juridike. E kemi thënë në krye të herës që çështja e Zot Berisha është politikisht e motivuar, ka filluar në bazë të një kallëzimi të rrem të përgatitur ndërkohë kemi një dosje me 500 faqe në që Spaku e ka çuar në kemi një akuzë 500 faqe e cila përshkruan 4 vjet e 9 muaj hetime të prokurorisë posaçme ku është hetuar jo vetëm Zot Berisha, por është hetuar gjithë familjet tin tre breza dhe të niprit e mbesat ende të falindur. Ja, regjia nëse e kemi lutem mund të ma nxirrni në video wall një pasazh nga dhe mbas 3 vjet e 9 muaj hetimesh organi i akuzës i cili duhet të rikthej besimin e shqiptarëve te një drejtësi e pavarur dhe e pakapur arrin të akuzoj liderin e opozitës sepse ka miratuar ligje dhe akte në ligjore vendime Këshillit Ministra të cilat kanë jetëzuar programin politik me cilin ja, Partia Demokratike erdhi në pushtet. Një faksimile nga dosja e Zotit Berisha, don ku thotë në rastin konkret, shtetasi Sali Berisha në cilësinë e kryeministit të Republikës të Shqipërisë me detyrën për të shërbyer qytetarëve ka zgjedhur të japë ligjeve dhe akteve nënligjore formën që i përshtatet interesave të familjes së tij. Konkretisht, Këshilli i Ministrave miraton VKM-n numër 723 datë 23 parë për disa ndryshime dhe shtesa datë 29 për kthimin e kompensimeve pronave. Është gjatë, është 500 faqe dhe të japim thelbin natyrës se nuk i lexojmë 500 faqe. Atëre, akuzohet lideri i opozitës mbas 3 vite e 9 muaj, mbasi është hetuar deri në brezin e tretë të niprit dhe mbesat ende të palindur, mbasi është hetuar për 20 vjet veprimtaria politike e Partisë Demokratike dhe financiare e saj, që në kohën kur ka qenë kryetar Sali Berisha dhe sot që është përsëri kryetar Sali Berisha, akuza e vetme që i kanë ngritur është se ka miratuar akte ligjore dhe nënligjore, pra ligj për kthimin dhe kompensimin e prona, VKM që zbatojnë, detajojnë ligjin për kthimin dhe kompensimin e prona, që kanë jetëzuar programin politik dhe një nga promtimet solemne elektorale me cilin Partia Demokratike erdhi në pushtet në vitin 2005, pra për të bërë të mundur kthimin e pronës të ish-pronarët, akte të cilët nuk janë miratuar nga Zot Berisha, janë miratuar nga Parlamenti Shqiptar dhe nga Qeveria e Republikës së Shqipërisë, në të cilët në 450.000 familje shqiptare që kanë përfituar, një prej 450.000-ve është edhe dhëndri Zot Berisha, ja Marvel Maltese, i cili nëpërmjet akteve të Zot Berisha, siç thot prokuroria e posaçme, të bëra të qepura për zotin Jamar Maltezi, për dhëndrin e tij, ka përfituar vetëm një fragment të vetëm, shumë të vogël, të pasurisë madhe trashëguar njëra nga familjet më të mëdha të Tiranës, familja Begeja. Pra ju thoni që nuk përbën antikap akuza izolimi i Zotit Berishës për ju në fushat. Akuza do të përbënde një vënd normal demokratik, një akuz korupcioni, në qo se do t'ishte e vërtet, qo se do t'ishte e bazuar mi fakta dhe prova, do t'ishte një lërënd në kartën morale me cilën partia që pretendon të siguroj rotacionin politik, tu paraqitej zgjedhje. Një akuzë tillë qesharake, vetëm sa shpërfaq në sytë të gjithë shqiptarëve keq përdorimi që i bëhet nga majoranca e institucioneve të reja të sistemit drejtësisë. Kur në momentin që i interesonte majorancës e merr jo në akuzë, sepse nuk e vuri ende në akuzë, po i regjistron emrin si personin hetim dhe ndaj tij aplikohet një masë sigurie, pra në momentin që bashkohet grupi parlamentar dhe intensifikohet veprimtaria parlamentare e grupit parlamentar të Partisë Demokratike para një viti, dhe tani 7 muaj para 7 muaj para zgjedhjeve publik përbën handicap apo jo? Nuk, në perceptim publik nuk përbën zero handicap, sepse nuk ka budalla në këtë vënd që të besoj që Sali Berisha është korruptuar duke miratuar ligje dhe duke miratuar akten ligjore nga cila ka përfituar gjithë shqiptarët dhe njëri prej, si që thash, 450.000 familjeve që ka përfituar, është edhe dhëndri i Zotit Berisha. Okay.